2 Kronikave, kapitulli 10. Roboami shkoi në Sikem, sepse tërë Izraeli kishte ardhur në Sikem për ta bërë mbret. Kur i Roboami, birin e Batit, e mësoi këtë, ai ishte akoma në Egjipt ku kishte ikur larg pranisë mbretit Salomon, i Roboami u kthye nga Egjipti. Prandaj dërguan ta therrasin. Kështu i Roboami dhe tërë Izraeli erdhën t'i flasin Roboamit dhe i thanë: "Ati yt e ka bërë zgjedhjen tonë të rënd. Tani ti lehtësoj robërinë e fortë atit tënd dhe zgjedhën e rënd që ai na ka imponuar dhe ne do të të shërbejmë." Ai u përgjigj kështu: "Ktheuni tek unë pas 3 ditësh." Pastaj populli iku. Atëherë mbreti Roboam këshillua me peqë që kishin qenë në shërbim të atit të tij, Salomonit, kur ishte i gjallë, dhe i tha: "Çfarë më këshilloni ti them këtij populli?" Ata i folën duke thënë: "Në rast se tregosh dashamirës me këtë popull dhe kënaq, duke dhënë atyre një përgjigje të favorshme, ata do të jenë shërbëtorë të tu për gjithmonë." Por Roboam i hodhi poshtë këshillin e dhënë nga peqë dhe këshillua me të rinj që ishin rritur me të dhe ishin në shërbim të tij. Dhe u tha atyre: "Çfarë më këshilloni të përgjigjem këtij populli që më foli duke thënë: Letësoj e zgjedhën e vënë nga ati yt?" Atëherë të rinj që ishin rritur me të i folën duke thënë: "Kështu do t'i përgjigjesh këtij populli që të është drejtuar ty duke thënë: Ati yt e ka bërë të rënd zgjedhën tonë. Tani letësoj atë. Kështu do t'u thuash atyre: Gishti im i vogël është më i trashë se jeta e atit tim. Prandaj nëse ati im ju ka vënë një zgjedhje të rënd, do ta bëj atë edhe më të rënd. Nëse ati im ju ka ndëshkuar me fshikull, do t'ju dënoj me kamzhik." Pas 3 ditëve, Jeroboami dhe tërë populli erdhën te Roboami, ashtu si kishte urdhëruar mbreti, duke thënë: "Ktheuni tek unë pas 3 ditësh." Mbreti u përgjigj atyre rënd. Kështu mbreti Roboam, duke hedhur poshtë këshillën e dhënë nga pleqt, u foli atyre sipas këshillës së dhënë nga të rinjt, duke thënë: "Ati im e ka bërë të rënd zgjedhjen tuaj, por unë do ta bëj edhe më të rënd. Ati im ju ka ndëshkuar me fshikull, do t'ju dënoj me kamzhik." Kështu mbreti nuk e dëgjoi popullin, sepse zhvillimi i ngjarjeve varej nga Perëndia, me qëllim që Zoti ta çonte në vend fjalën e tij, që kishte drejtuar Jeroboamit, birit të Nebatit, me anë të Ahijahut, nga Shilohu. Kur tërë Izraeli pa që mbreti nuk e dëgjonte, ju përgjigj mbreti duke thënë: "Çfarë pjesë kemi ne nga Davidi? Nuk kemi asnjë trashëgimi nga biri i sajt, secili në çadrën e vet, o Izrael. Tani kujdesu për shtëpinë tënde, o David." Kështu tërë Izraeli shkoi në çadrat e veta. Për mbibit e Izraeli që banonin në qytetin e Judës, mbretëroi Roboami. Mbreti Roboam dërgoi Hadoramin, të ngarkuarin me haraçet, por mbi të Izraelit e vran me gur dhe ai vdiq. Atëherë mbreti Roboam u shpëtua të mbi një qerre për të ikur me vrap në Jeruzalem. Kështu Izraeli ka qenë rebel ndaj shtëpisë së Davidit deri ditën e sotme. 2 Kronikave, kapitulli 11. Roboami, me të arritur në Jeruzalem, thirrri shtëpinë e Judës dhe të Benjaminit, 180,000 luftëtarë të zgjedhur, për të luftuar kundër Izraelit dhe për t'i kthyer kështu mbretërinë Roboamit. Por fjala e Zotit ju drejtua kështu Shemajahut, njeriu të Perëndis, duke thënë: "Foli Roboamit, birit të Salomonit, mbretit të Judës dhe tërë Izraelit në Judë dhe në Benjamin, dhe u thuaj atyre: Kështu flet Zoti: Mos dinin të luftoni kundër vëllezërve tuaj, secili të thënë në shtëpinë e vet, sepse kjo gjë vjen nga Unë." Atëherë ata u bindën fjalës së Zotit dhe u kthyen prapa pa dalë kundër Jeroboamit. Roboami banoi në Jeruzalem dhe ndërtoi disa qytete për mbrojtje në Judë. Ai ndërtoi Betlehemin, Etamin, Tekoan, Bethsurin, Sokon, Adulamin, Gathin, Mareshahun, Zifin, Adoraimin, Lakishin, Askahun, Sorahun, Ajalonin dhe Ebronin, që bën qytete të fortifikuara në Judë dhe në Benjamin. Përforcoi fortesa dhe vendosi komandante dhe epo ushimesh, vaj dhe vere. Në çdo qytet vendosin buroja dhe shtiza dhe i bërja zakonisht të forta. Kështu ai pati me vete Judën dhe Benjaminin. Përveç kësaj, nga të gjitha territoret e tyre, priftërinë dhe levitët e tërë Izraelit morën anën e tij. Në të vërtetë levitët braktisën tokat e tyre për kullot dhe pronat e tyre dhe shkuan në Judë dhe në Jeruzalem, sepse Roboami me bitë e tij ishte përzën nga shërbimi si priftërinë të Zotit dhe kishte caktuar priftërinë për vendet e larta, për demonët dhe për vicat që kishte bërë. Mbas levitëve, ata nga gjithë fiset e Izraelit që kishin vendosur në zemrën e tyre të kërkonin Zotin, Perëndinë e Izraelit, vajtën në Jeruzalem për t'i ofruar flijimin Zotit, Perëndisë të etërve të tyre. Kështu e përforcuan mbretërinë e Judës dhe e bën të qëndrueshëm për 3 vjet Roboamin, birin e Salomonit, sepse për 3 vjet ndoqën rrugën e Davidit dhe të Salomonit. Roboami mori për grua Maalathën, bijën e Rimothit, birit të Davidit dhe Abihailit, bijës e Eliabit që ishte biri i sajt. Ajo i lindi fëmijët Jeush, Shemaria dhe Zahan. Mbas asaj mori për grua Makahën, bijën e Absalomit, e cila i lindi Abijahun, Atai, Zizan dhe Shelomithin. Roboami e donte Makahën, bijën e Absalomit, më tepër se të gjitha bashkëshortet e konkubinat e tij. Ai mori 18 bashkëshorte dhe 70 konkubina dhe i lindën 28 djem dhe 60 vajza. Roboami caktoi Abijahun, birin e Makahës, si të parë që të ishte princ midis vëllezërve të tij, sepse mendonte ta bënte mbret. Ai veproi me zjuarsi dhe i shpërndau disa nga bitë e tij në të gjitha vendet e Judës dhe të Benjaminit, në të gjitha qytetet e fortifikuara. U dha atyre ushqime me shumicë dhe kërkoi për ta shumë bashkëshorte. 2 Kronikave, kapitulli 12. Mbas forcimit të mbretërisë dhe të pushtetit të tij,
Roboam i braktisi ligjin e Zotit bashkë me tërë Izraelin. Në vitin e 5 të mbretit Roboam, Shishaku, mbreti i Egjiptit, doli kundër Jeruzalemit, sepse ata kishin kryer mëkate kundër Zotit, me 1200 qerrë dhe 60000 kalorës. Dhe bashkë me të erdhi nga Egjipti një popull i panumërueshëm, Libian, Suke dhe Etiopias. Ai pushtoi qytetet e fortifikuara që ishin pronë Judës dhe arriti deri në Jeruzalem. Atë profeti Shemaja shkoi te Roboami dhe te krerët e Judës, që ishin mbledhur në Jeruzalem nga frika e Shishakut, dhe u tha atyre: "Kështu thot Zoti, ju më keni braktisur, prandaj dhe unë ju braktis në duart e Shishakut." Atë princat e Izraelit dhe mbreti u përulën dhe than: "Zoti është i drejtë." Kur Zoti pa që ata ishin përulur, fjala e Zotit ju drejtua Shemajahut, duke i thënë: "Meqense ata u përulën, unë nuk do t'i shkatërroj, por do t'ju jap pas pak çlirimin dhe zemërimi im nuk do të kthehet kundër Jeruzalemit nëpërmjet Shishakut. Megjithatë do t'i nënshtrojnë atij. Kështu do të njohen nga përvoja, çdo të thotë të më shërbesh mua dhe të shërbesh mbretërive të kombeve." Kështu Shishaku, mbreti i Egjiptit, u sul kundër Jeruzalemit dhe mori me vete thesaret e shtëpisë së Zotit dhe thesaret e pallatit mbretëror. Mori me vete çdo gjë. Mori edhe mburojat prej ari që kishte bërë Salomoni. Dhe në vend të tyre mbreti Roboam bëri mburoja prej bronzi dhe u bësoi ruajtjen e tyre kapitenëve të rojeve që ruanin portën e shtëpisë së mbretit. Sa herë që mbreti hynte në shtëpinë e Zotit, rojet shkonin dhe i merrnin dhe pastaj çonin përsëri në sallën e rojeve. Meqense Roboam ishte përulur, zemërimi i Zotit u hoq nga ai dhe nuk e shkatërroi plotësisht. Në Jud kishte ende gjëra të mira. Kështu mbreti Roboam u përforcua në Jeruzalem dhe vazhdoi të mbretërojë. Kur filloi të mbretërojë, Roboam ishte 41 vjeç dhe mbretëroi 17 vjet në Jeruzalem, qyteti që Zoti kishte zgjedhur midis gjithë fisëve të Izraelit për të vendosur emrin e tij. Ema e tij quhej Nama, ishte amonite. Ai veproi keq, sepse nuk u vu në zemrën e tij në kërkim të Zotit. Bëmat e Roboamit, nga të para deri në të fundit, a nuk janë vallë të shkruar në analet e profetit Shemaja dhe të shikuesit Tido, sipas gjenologjive? Pati luftëra të vazhdueshme midis Roboami dhe Jeroboamit. Pastaj Roboami pushoi bashkë me etrit e tij dhe u varrosën qytetin e Davidit. Në vend të tij mbretëroi biri, Abijahu. 2 Kronikave, kapitulli 13. Në vitin e 18 të mbretërisë së Roboamit, Abijahu filloi të mbretërojë në Jud. Ai mbretëroi 3 vjet në Jeruzalem. Ëma quhej Mikaja. Ishte bija Urielit nga Gibeahu. Pati luftë midis Abijahut dhe Jeroboamit. Abijahu përgatit për betejën me një ushtrim me luftëtar trima, 400.000 njerëz të zgjedhur. Edhe Jeroboami u ra vit në rend betejë kundër tij me 800.000 burra të zgjedhur, njerëz të fortë trima. Duke qëndruar në malin e Cemaraimit, që ndodhet në krainën malore të Efraimit, Abijahu tha: "Më dëgjoni, Jeroboam dhe tërë Izraeli. A nuk e dini vallë që Zoti, Perëndia e Izraelit, ja ka dhënë përgjithësinë Davidit mbretërimin mbi Izrael, atij dhe bijve të tij, me një besëlidhje kripe?" Megjithatë Jeroboami, biri i Nebatit, shëmbëtori i Salomonit, biri i Davidit, u ngri dhe u rebelua kundër zotërisë së tij. Rreth tij ishin mbledhur njerëz të neveritshëm dhe horra, që ishin bërë të fortë kundër Roboamit, birit të Salomonit, kur Roboami ishte i ri dhe pa përvojë, dhe nuk kishte mjaft forca të rezistonte atyre. Tani ju mendoni të mund të rezistoni mbretërisë së Zotit, që është në duart e bijve të Davidit, sepse jeni një shumicë e madhe dhe keni me vete viçat e ardhur që Roboami ka bërë për ju si perëndit tuaja. A nuk keni dëbuar vallë priftërinë e Zotit? Bita Aronit dhe Levitët dhe nuk keni bërë priftërinë si popujt e vendeve të tjera? Kështu kushdo që vjen me një dem të vogël dhe me 7 desh për të shenjtëruar, mund të bëhet prifti atyre që nuk janë perëndi. Sa për ne, Zoti është perëndia ynë dhe ne nuk e kemi braktisur. Priftërinë që shërben Zotit janë bita Aronit, ndërsa Levitët kryejnë detyrat e tyre. Çdo mëngjes e çdo mbrëmje, ata i ofrojnë Zotit holokauste dhe temjane rëmir. Për më tepër, ata i vendosin bukët e paraqitjes në një tryezë të pastër. Dhe çdo mbrëmje, ndezin shandanin në art me llambat e tij, sepse ne respektojmë urdhrin e Zotit, Perëndisë tonë, por ju e keni braktisur. Dhe ja, vetë Perëndia është me ne. Mi kryet tanë dhe priftërinë me buri kumbuese janë duke rënë alarmit kundër jush. O bitë e Izraelit, mos luftoni kundër Zotit, Perëndisë tjetërve tuaj, sepse nuk do të keni sukses. Ndërkaq që Roboami me një pritë mori krahët për të sulmuar. Kështu ndërsa ai ishte radhitur para Judës, ata të pritës ndodheshin prapa tyre. Kur ata të Judës u kthyen, vumrej që betejë i priste si nga përpara, ashtu dhe nga prapa. Atëherë i thënë Zotit dhe priftërinë turan borive. Pasa njerëzit e Judës lëshuan një britë dhe, ndërsa njerëzit e Judës u lërinin, ndodhi që Perëndia goditi Roboamin dhe tërë Izraelin përpara Abijahut dhe Judës. Kështu bitë e Izraelit ikën përpara Judës dhe Perëndia i dorëzoi në duart e tij. Abijahu dhe njerëzit e tij mundën keq. Nga radhët e Izraelitave ran të vdekur 500.000 luftëtar të zgjedhur. Kështu në atë kohë, bitë e Izraelit u pashtëruan, ndërsa bitë e Judës u përforcuan sepse ishin mbështetur tek Zoti, Perëndia e jetërve të tyre. Abijahu ndoqi Roboamin dhe i mori qytetet që vijojnë. Bethelin me fshatrat për rreth, Jeshanaun me fshatrat për rreth dhe Efraimin me fshatrat për rreth. Kështu gjatë jetës Abijahut, Jeroboami nuk e mblodhi më veten. Pastaj Zoti e goditi dhe ai vdiq. Abijahu përkundrazi u bë fuqishëm. Mori 14 gradë dhe pati 22 djem dhe 16 vajza. Pjesa tjetër e bëmave të Abijahut,
Sila dhe fjalet e tij janë përshkruar në kronikat e profetit Ido. Dy kronikave, kapitulli 14. Pasaj Abijau përshoj bashmetrit e tij dhe e varrosën në qytetin e Davidit. Në vend të tij mbretëroi biri, Asa. Në kohën e tij vendi që i qet 10 vjet. Asa bëri atë që ishte e mirë dhe e drejtë në sytë e Zotit, Perëndisë të tij. Ajo që nga vendi altar të perëndive të huaj dhe vendet e larta, shkatërroi shtyllat e shenjta dhe i bëri copcop pasherimët. Përveç kësaj urdhëroi Judën të kërkojë Zotin, Perëndinë e etërve të tyre, dhe të zbatojnë në praktik ligjin dhe urdhërimet. Hoqi gjithashtu nga të gjitha qytetet e Judës vendet e larta dhe idhujt, dhe me të mbretëria njohë një periudhë qetësie. Ai ndërtoi qytetet të fortifikuara në Judë, sepse vendi ishte i qetë. Në ato vite nuk pati asnjë luftë kundër tij, sepse Zoti i kishte dhënë qetësi. Ajo thoshte atyre të Judës: "Le të ndërtojmë këto qytete dhe t'i rrethojmë me mure, me kulla, me porta dhe shula. Vendi është ende në dispozicionin ton, sepse kemi kërkuar Zotin, Perëndin ton. Ne kemi kërkuar dhe ai na ka dhënë paqe rreth e qartë." Kështu ata i u vënë ndërtimit dhe u begatuan. Asa kishte një ushtri prej 300.000 njerëzish nga Juda që mbanin ushta dhe mburoja, si dhe 280.000 nga Benjamini që mbanin mburoja dhe gjuanin me hark. Tërë këta ishin burra të fortë dhe trima. Kundër tyre doli Zerahu, etiopasi, me një ushtri prej 1.000.000 burrash dhe me 300 qerrë dhe arriti deri në Maresha. Asa doli atëherë kundër tij dhe vendosën në rend betejë në luginën e Cefathahut, pranë Mareshahut. Atëherë Asa i klithi Zotit, Perëndisë të tij, dhe tha: "O Zot, nuk ka njeri veç teje që të mund të ndihmojë në luftimet midis një të fuqishmi dhe atij që i mungon forca. Na ndihmo, o Zot, Perëndia ynë, sepse ne mbështetemi te ti dhe dalim kundër kësaj shumice në emrin tënd. O Zot, ti je Perëndia ynë. Mos lejo që njeriu të ta kaloj ty." Kështu Zoti goditi etiopasit përpara Asas dhe përpara Judës, dhe etiopasit u ambathën këmbëve. Atëherë Asa dhe njerëzit që ishin me të ndoqën deri në Gherar. Prandaj etiopasit u mundën. Prej tyre nuk mbeti asnjë gjallë, sepse ata u shkatërruan përpara Zotit dhe ushtrisë së tij. Dhe ata morën një plaçk shumë të madhe. Pastaj sulmuan tërë qytetet rreth e qartë Gherarit, sepse tmerri Zotit i kishte zënë. Dhe ata plaçkitën tërë qytetet në të cilat kishte plaçk të madhe. Sulmuan gjithashtu vathët e baktive dhe morën me veten një numër të madh dhensh dhe devesh. Pastaj u kthyen në Jeruzalem. Dy kronikave, kapitulli 15. Atëherë fryma e Perëndis erdhi mbi Azarisahun, biri i Odedit, që doli të takoj Asan dhe i tha: "Asa, dhe ju të gjithë nga Juda dhe nga Benjamini, më dëgjoni. Zoti është me ju kur ju jeni me të. Në rast se kërkoni, ai do të vijë te ju, por në rast se e braktisni, edhe ai do t'ju braktisë." Për një kohë të gjatë Izraeli ka qenë pa Perëndinë e vërtet, pa priftërinë që të jepin mësim dhe pa ligj. Por në fatkeqësinë e tyre, ata ju rikthyen te Zoti, Perëndia e Izraelit, e kërkuan dhe ai la ta gjenin. Në ato kohë nuk ishte siguri për ata që shkonin e vinin, sepse të gjithë banorët e vendeve ishin shumë të shqetësuar. Një kom shtypen nga një tjetër, një qytet nga një tjetër, sepse Perëndia i dhëronte me fatkeqësira të çdo lloji. "Por ju jeni të fortë dhe mos lini që krahët tuaj të dobësohen, sepse puna juaj do të shpërblehet." Kur Asa dëgjoi këto fjalë dhe profecinë e profetit Oded, mori zemër dhe hodhi idhujt e neveritshëm nga tërë vendi i Judës dhe i Benjaminit, si dhe nga qytetet që kishte pushtuar në zonën malore të Efraimit, drejt qe altarin e Zotit që gjendej përpara portikut të Zotit. Pastaj mblodhi tërë Judën dhe Benjaminin, dhe ata të Efraimit, të Manasit dhe të Simeonit që banonin bashkë me ta. Në fakt kishin ardhur tek ai në numër të madh nga Izraeli, kur kishin parë që Zoti, Perëndia i tyre, ishte me të. Kështu mblodhën në Jeruzalem në muajin e 3 të vitit të 15 të mbretërisë së Asas. Në ato kohë fluan për Zotin plaçka që kishin marrë, 700 lop dhe 7000 dele. Pastaj u zotuan me një beslidhje të kërkojnë Zotin, Perëndinë e etërve të tyre, me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirtin e tyre. Kushdo që nuk e kishte kërkuar Zotin, Perëndinë e Izraelit, do të dënohej me vdekje, qoftë i madh apo i vogël, burr apo grua. Përveç kësaj u betuan Zotit me zë të lartë me britë magëzimi, të shoqëruar me buri dhe brirët. Tërë Juda u gëzuan nga betimi, sepse ishin betuar me gjithë zemrën dhe kishin kërkuar Zotin me gjithë vullnetin e tyre, dhe ai kishte lënë ta gjejnë. Kështu Zoti u dha paqe rreth e qarkë. Ai hoqi nga pozita që kishte si mbretresh edhe Makahën, nënën e mbretit Asa, sepse ajo kishte bërë një shëmbëlltyrë të neveritshme të Asherahut. Pastaj Asa e shkatërroi shëmbëlltyrën, e bëri copcop dhe dogji pranë përrojit Kidron. Por vendet e larta nuk u zhdukën në Izrael, megjithëse zemra e Asas mbeti ndeshme gjatë gjithë jetës së tij. Ai bëri që të sillen në shtëpinë e Perëndis gjëra të shëntëruara nga jati dhe gjëra të shëntëruara nga i vet, argjendin, arin dhe enët. Dhe nuk pati më luftë deri në vitin e 35 të mbretërisë së Asas. Dy kronikave, kapitulli 16. Në vitin e 36 të mbretërisë së Asas, Basha, mbreti i Izraelit, doli kundër Judës dhe ndërtoi Ramahun për të penguar që dikush të hynte apo të dilte nga Asa, mbreti i Judës. Atëherë Asa nxori nga thesaret e shtëpisë së Zotit dhe të pallatit mbretëror, argjend dhe ardhi ja dërgoi Ben-Hadadit, mbretit të Sirisë që banonte në Damask, duke thënë: "Le të ketë aleancë midis meje dhe teje, ashtu si kishte midis atit tim dhe atit tënd. Ja, un po të dërgoj argjend dhe ar." Prandaj prish aleancën me Bashan, mbretin e Izraelit, me qëllim që ai të rriqet nga unë.
Ben-Hadadi i dëgjoi mbretin Asa dhe dërgoi komandantët e ushtrisë së tij kundër qyteteve të Izraelit. Këta sulmuan Ionin, Danin, Abel-Maimin dhe të gjitha qytetet depozit të Neftalit. Kur Basha e mësoi këtë, e ndërpreu ndërtimin e Ramahut dhe pezulloi punimet e tij. Atë mbreti Asa mori të gjitha ata të Judës, që morën gurët dhe lëndën e drurit që Basha kishte përdorur për të ndërtuar Ramahun dhe me to ndërtoi Geban dhe Mitspahun. Në atë kohë shikuesi Hanani shkoi te Asa, mbreti i Judës, dhe i tha: "Meqense ti mbështetet te mbreti i Siris dhe nuk mbështetet tek Zoti, Perëndia yt, ushtria e mbretit të Siris të shpëtoi nga dora." A nuk ishin vallet Joasit dhe Libianët një ushtri e pamas me një numër shumë të madh qerresh dhe kalorësish? Megjithatë, meqense ishin mbështetur tek Zoti, ai dha në duart e tua. Në të vërtetë Zoti me sytë e tij shikon përpara dhe mbrapa tërdhëm për të treguar forcën e tij ndaj atyre që kanë një zemër të ndeshme ndaj tij. Në këtë ti ke vepruar si një i pamend. Prandaj tani e tutje do të kesh luftëra. Asa u indignua dhe e futi në burg, sepse ishte zemëruar me të për këto gjëra. Në këtë kohë Asa u solli gërësisht edhe me disa njerëz nga populli. Por ja, dëmat e asajt nga të parë deri në ato të fundit i qenë të shkruara në librin e mbretit të Judës dhe të Izraelit. Në vitin e 39 të mbretërimit të tij, Asa u sëmund nga këmbët, dhe sëmundja e tij ishte shumë e rëndë. Por gjatë sëmundjes së tij, ai nuk kërkoi Zotin, por iu drejtua mjekëve. Kështu Asa pushoi bashkë me Etrit e tij dhe vdiq në vitin e 41 të mbretërisë së tij. E varrosën në varrin që i kishte hapur vetes në qytetin e Davidit. E vendosën mbi një shtrat plot me aroma dhe melheme të ndryshme të parfumuara, të përgatitura sipas artit të parfumierit, dhe dogjë një sasi të madhe prej tyre për nder të tij. Dy kronikave, kapitulli 17. Në vend të tij mbretëroi biri Jozafat, që fortifikua kundër Izraelit. Ai vendosi trupa në tërë qytetet e fortifikuara të Judës dhe garnizone në vendin e Judës dhe në qytetin e Efraimit, që ati i tij kishte pushtuar. Zoti ishte me Jozafatin, sepse ai eci në rrugët e para të Davidit, atit të tij. Ai nuk kërkoi Baalin, por kërkoi Perëndinë atit të tij dhe eci sipas urdhërimeve të tij dhe jo sipas bëmave të Izraelit. Prandaj Zoti e përforcoi mbretërinë në duart e tij. Tër Juda i çonte dhurata Jozafatit dhe ai pati më shumicë pasuri dhe lavdi. Zemra e tij u forcuan në rrugët e Zotit, dhe ajo ishi përsëri vendet e larta dhe asherimën nga Juda. Vitin e 3 të mbretërisë së tij, ai dërgoi krerët e tij, Ben-Hail, Obadia, Zakaria, Nethanel dhe Mikajat, që të jepnin mësime në qytetet e Judës. Dhe me ta dërgoi levitët Shemaja, Nethania, Zebadia, Asahel, Shemiramoth, Jonathan, Adonia, Tobia dhe Tobadonia, dhe bashkë me këta edhe priftërinjt Elishama dhe Joram. Kështu ata dhanë mësime në Judë, duke pasur me vete librin e ligjit të Zotit. Ata kaluan në përtër qytetet e Judës duke mësuar popullin. Merri Zoti zuri të gjitha mbretërit e vendeve që ishin rreth e qark Judës, dhe kështu ato nuk i shpallën luftë Jozafatit. Disa nga filistetit quajnë Jozafatit dhurata dhe një haraç në argjend. Edhe arabët i sollën bakti të imta, 7700 desh dhe 7700 cjep. Kështu Jozafati u bë gjithnjë më i madh dhe ndërtoi në Judë fortësa dhe qytete depozit. Kreu shumë punime në qytetet e Judës, dhe në Jeruzalem bante luftëtar, burra të fortë dhe trima. Ky është regjistrimi i tyre sipas shtëpive të tyre atërore. Nga Juda, komandantët e mishve ishin Adnahu, Siprijës, dhe bashkë me të 300.000 burra të fortë dhe trima. Pas ti vinin Johanani, Siprijës, me 280.000 burra. Pas ti ishte Amasjahu, biri Zikrit, që ishte kushtuar vullnetarisht Zotit, dhe me të 200.000 burra të fortë dhe trima. Nga Benjamini ishte Eliada, burri fortë dhe trim, dhe me të 200.000 burra të armatosur me haqe dhe me mburoja. Pas ti vinte Jozabadi, dhe me të 170.000 burra gati për të marrë pjesë në luftë. Tërë këta ishin në shërbim të mbretit, përveç atyre që ai kishte vendosur në qytetet e fortifikuara të gjithë Judës. Dy kronikave, kapitullit 18. Jozafati pati pasuri të mëdha dhe lavdi, ai bëri krushim me Ashabin. Pas disa vjetësh ai zbriti në Samari tek Ashabi. Atëherë Ashabi thirri për të dhe për njerëzit që ishin me të, një numër të madh delesh dhe lopësh dhe bindi të dilte bashkë me të kundër Ramothit nga Galadi. Kështu Ashabi, mbreti i Izraelit, i tha Jozafatit, mbretit të Judës: "A do të vish me mua kundër Ramothit nga Galadi?" Jozafati u përgjigj: "Ki besim të kunësit e vetja jote, të njerëzit e misit e njerëzit e tu. Do të vim në luft bashkë me ty." Pasaj Jozafati tha mbretit të Izraelit: "Të lutem, konsulto pasot fjalën e Zotit." Atë mbreti i Izraelit thirri profetët, 400 veta, dhe u tha atyre: "A duhet të shkojmë të luftojmë kundër Ramothit nga Galadi, apo duhet të heq dorë nga ky veprim?" Ata ju përgjigjen: "Shko pra, sepse Perëndia do të japë atë në duart e mbretit." Por Jozafati tha: "Nuk ka këtu ndonjë profet tjetër të Zotit me të cilin mund të këshillohemi?" Mbreti i Izraelit ju përgjigj Jozafatit: "Është edhe një njeri, Mikajahu, biri Imlas, në anë të cilit mund të këshillohemi me Zotin. Por unë e urrej, sepse nuk profetizon kurrë ndonjë gjë të mirë për mua, por vetëm të keqen." Jozafati tha: "Mbreti të mos flas kështu." Atë mbreti i Izraelit thirrri një eunuk dhe i tha: "Sille shpejt Mikajahun, birin e Imlas." Mbreti i Izraelit dhe Jozafati
mbreti Judës, ishin ulur secili në fronin e vet, të veshur me rrobat e tyre mbretërore. Ishin ulur në lëmin që ishte hyrja e portës së Samarisë, dhe tër profetët bënin profeci përpara tyre. Sedekia, biri Kenanahut, që kishte bërë brir prej hekuri, tha: "Kështu thot Zoti, me këta brir do të shposhtej për tejsire derisa ti shkatërrosh plotësisht." Tër profetët profetizuan në të njëjtën mënyrë, duke thënë: "Dil kundër Ramothit nga Galadi dhe do t'ja dalësh, sepse Zoti do t'a japë atë në duart e mbretit." Lajmëtari, që kishte shkuar të therriste Mikajahun, i foli duke i thënë: "Ja, fjalët e profetëve përputhen duke thënë gjëra të mira për mbretin. Prandaj të lutem që fjala jote të jetë si fjala e secilit prej tyre, edhe ti thuaj gjëra të mira." Por Mikajahu përgjigj: "Ashtu siç është e vërtetë që Zoti rron, çdo gjë që Perëndia im do të thotë, unë do ta shpall." Si arriti para mbretit, mbreti i tha: "Mikaja, a duhet të shkojmë të luftojmë kundër Ramothit të Galadit, apo duhet të heqësh dorë?" Ai u përgjigj: "Shkoni pra, dhe do t'ju dalë mbar, sepse ata do të jepen në duart tuaja." Atëherë mbreti i tha: "Sa herë duhet të përgjërojmë që të më thuash vetëm të vërtetën në emër të Zotit?" Mikaja u përgjigj: "E pas tërë Izraelin të shpëndarë në malet, ashtu si vend që janë papari." Dhe Zoti tha: "Ata nuk kanë më Zot. Le të kthehet secili në paqe në shtëpinë e vet." Mbreti i Izraelit i tha Jozafatit: "A nuk të kisha thënë se lidhur me mua, ai nuk do të profetizonte asgjë të mirë, por vetëm të keqen?" Atëherë Mikajahu i tha: "Prandaj dëgjoj fjalën e Zotit. Unë kam parë Zotin të ulur mbi fronin e tij, ndërsa të ushtria qiellore rrinte në të djathtë dhe në të majtë të tij." Zoti tha: "Kush do ta mashtrojë Ahabin, mbretin e Izraelit, që ai të dalte të vdesë në Ramoth të Galadit?" Dikush u përgjigj në një mënyrë, dikush në mënyrë tjetër. Atë doli përpara një frym, që u paraqit para Zotit dhe tha: "Unë do t'ja mbush mendjen." Zoti i tha: "Në çfarë mënyre?" Ai u përgjigj: "Unë do të dal dhe do të jem një frymë gënjeshtër në gojën e të gjithë profetëve të tij." Zoti i tha: "Me siguri do të arrish ta bësh për vete. Shko dhe vepro kështu." Prandaj ja, Zoti ka vënë një frymë gënjeshtër në gojën e këtyre profetëve të tu, por Zoti shpall fatkeqësi kundër teje. Atëherë Sedekia, biri Kenanahut, u afrua dhe goditi me një shpullë Mikajahun dhe tha: "Nga kaloi frymë e Zotit kur doli nga unë që të flas me ty?" Mikajahu përgjigj: "Ja, do ta shohësh ditën në të cilën do të shkosh në një dhomë të brendshme për të fshehur." Atëherë mbreti i Izraelit tha: "Merreni Mikajahun dhe çojeni tek Amoni, qeveritari i qytetit, dhe tek Joasi, biri i mbretit. Dhe u thoni atyre: Kështu thot mbreti: Futeni këtë në burg dhe ushqeni me bukë dhe me ujë dhërimi, derisa unë të kthem shëndoshë mirë." Mikajahu tha: "Në rast se ti kthesh me të vërtetë shëndoshë mirë, kjo do të thotë që Zoti nuk ka folur nëpërmjet meje." Dhe shtoi: "Dëgjoni, o ju popuj të gjithë." Mbreti i Izraelit dhe Jozafati, mbreti i Judës, dolën pra kundër Ramothit nga Galati. Mbreti i Izraelit i tha Jozafatit: "Unë do të vishë ndryshe dhe pasaj do të shkoj të luftoj, por ti vishë rrobat e tua mbretërore." Kështu mbreti i Izraelit ndërroi rrobat dhe shkuan të luftojnë. Mbreti i Siris u kishte dhënë këtë urdhër kapitenëve të qerreve të tij duke thënë: "Mos luftoni kundër askujt, të madh apo të vogël, por vetëm kundër mbretit të Izraelit." Kështu, kur kapitenët e qerreve pa Jozafatin, ata thanë: "Ai është mbreti i Izraelit." Pastaj rrethuan për ta sulmuar. Por Jozafati lëshoi një britmë dhe Zoti vajti në ndihmë. Perëndia i shtyu të largoheshin prej tij. Kur kapitenët e qerreve kuptuan se nuk ishte mbreti i Izraelit, hoqën dorë nga ndjekja. Por një njeri hodhi rastësisht një shigjet me arkun e tij dhe goditi mbretin e Izraelit mbi dislidhjeve të parzmorës së tij. Prandaj mbreti tha qytarit të tij: "Ktheu dhe më çoj larg për leshjes, sepse jam plagosur." Por betejë ishte aq e ashpër atë ditë, saqë mbreti u detyrua të qëndrojë mbi qerrën e tij për ballcirave deri në mbrëmje, dhe kur perëndoi dielli, ai vdiq. 2 Kronikave, kapitulli 19. Jozafati, mbreti i Judës, u kthye shëndoshë mirë në shtëpinë e tij në Jeruzalem. Por shikuesi Jehu, biri i Ananit, i doli përpara dhe i tha mbretit Jozafat: "A duhet të ndihmoje ti një të pafetë të doje ata që urrenin Zotin? Prandaj mëria e Zotit është mbi ty. Megjithatë janë gjetur te ti gjëra të mira, sepse ke hequr nga vendi Asherothët dhe zemra jote është përpjekur për të kërkuar Perëndin." Kështu Jozafati banoi në Jeruzalem. Pastaj shkoi përsëri midis popullit, nga Beersheba në krainën malore të Efraimit, dhe i solli ata përsëri te Zoti, Perëndia jetërve të tij. Pastaj ai emëroi gjyqtar në vend, në të tëra qytetet e fortifikuara të Judës, qytet pas qyteti. Dhe u tha gjyqtarve: "Keni kujdes për atë që bëni, sepse nuk gjykoni për njeriu, por për Zotin, që do të jetë me ju kur do të ushtroni drejtësinë. Prandaj tani frika e Zotit qof mbi ju. Tregoni kujdes për atë që bëni, sepse tek Zoti, Perëndia ynë, nuk ka asnjë padrejti, as anësi, as pranim dhuratash." Edhe në Jeruzalem, Jozafati vendosi disa levit për fitorinë dhe të parë të shtëpive atërore të Izraelit, për gjykimin e Zotit dhe për grindjet e ndryshme. Këta banonin në Jeruzalem. I urdhëroi ata duke thënë: "Ju do të veproni duke pasur frikë nga Zoti, me besnikëri dhe me zemër të pastër. Në çdo grindje që do t'ju parashtrohet para jush nga ana e vëllezërve tuaj që banojnë në qytetet e tyre, qoftë për gjakt të derdhur ose për shkelje të ligjit apo të një urdhërimi, kundër statutave ose dekreteve, lajmërojeni që të mos vënë fajtor përpara Zotit."
dhe zemërimi të mos bjerë mbi ju dhe mbi vëllezërit tuaj. Veproni kështu dhe nuk do të bëheni fajtor. Dhe ja, prifti më i lart Amaria, dhe të caktohet mbi ju për çdo çështje që i përket Zotit. Ndërsa Zebadjahu, biri i Ismaelit, i pari i shtëpisë së Judës, do të jetë për çdo çështje që ka të bëjë me mbretin. Edhe levitët do të jenë në dispozicionin tuaj si gjyqtar. Tregoni të fortë dhe i hyni punës, dhe Zoti do të jetë me njeriu në drejt. 2 Kronikave, kapitulli 20. Pas këtyre ngjarjeve ndodhi që bitë e Moabit, bitë e Amonit dhe të tjerë me ta së bashku me Amonitët, erdhën të luftojnë kundër Jozafatit. Kështu erdhën disa të informonin Jozafatin, duke thënë: "Një shumicë e madhe është nisur kundër teje që përtej detit, nga Siria. Ja, tani ata janë në Hatzacon, Thamar, që është Engedi." Atë Jozafati u tremb dhe filloi të kërkojë Zotin, dhe shpalli një agjërim me të gjithë Judën. Kështu ata të Judës u mlodhën për të kërkuar ndihmën e Zotit, dhe nga të gjitha qytetet e Judës vinin për të kërkuar Zotin. Pastaj Jozafati u ngrit më këmbë në mes të asamblesë së Judës, dhe të Jeruzalemit në shtëpinë e Zotit përpara oborrit të ri, dhe tha: "O Zot, Perëndia e jetërve tan, a nuk je ti Perëndia që është në qiell? Po, ti sundon mbi të gjitha mbretëritë e kombeve. Në duart e tua janë forca dhe fuqia dhe nuk ka njerëz që mund të rezistojë. A nuk e qen ti, Perëndia ynë, që le të dëbuar banorët e këtij vendi përpara popullit tënd të Izraelit, dhe ja ke dhënë përgjithënie pasardhësve të mikut tënd Abraham? Ata kanë banuar aty dhe kanë ndërtuar një shenjtërore për emrin tënd, duke thënë: Rasin a godet një fatkeqësi, shpata, gjykimi apo murtaja ose zgjidhja e bukës, ne do të paraqitemi përpara këtij tempulli dhe përpara teje, sepse emri yt është në këtë tempull. Do të të klithim ty nga fatkeqësia jonë. Ti do të na dëgjosh dhe do të na vish në ndihmë. Dhe ja, tani mbi të Amonit, të Moabit dhe ata të Malit Seir, në dheunet të cilëve nuk e lejove Izraelin të hynte kur ata po dinin nga Egjipti. Prandaj ata qëndruan larg tyre dhe nuk i shkatërruan. Dhe ja, tani ata na shpërblejnë, duke ardhur të na dëbën nga trashëgimia jote që na ke dhënë Zotërin. O Perëndia ynë, a nuk do t'i dënosh ata? Sepse ne jemi pa forcë përpara kësaj shumicë të madhe që vjen kundër nesh. Nuk dim çfarë të bëjmë, por sy tan janë drejtuar te ti. Tani tërburrat e Judës, me fëmijët, bashkëshortet e bitë tyre, rrinin më këmbë përpara Zotit. Atëherë në mes të asamblesë fryma e Zotit përfshiu Jazielin, birin e Zakarias, biri Benajahut, biri Jeelit, biri Mataniahut, një levit nga bita Safit. Dhe ky tha: "Dëgjoni, ju të gjithë nga Juda, ju banorët e Jeruzalemit dhe ti, o mbret Jozafat. Kështu ju thot Zoti: Mos keni frikë, mos u trondini për shkak të saj shumicë të madhe, sepse betejë nuk është juaja, por e Perëndis. Nesër hidhuni kundër tyre. Ja, ata do të ngjiten në për të përpjetën e Cicit dhe ju do t'i gjeni në skajin e luginës përballë të tjerë si Jeruelit. Nuk do të jeni ju që do të luftoni në këtë betejë. Zini pozicion, qëndroni pa lëvizur dhe do të shihni lirimin e Zotit që është me ju. O Jud, o Jeruzalem, mos keni frikë dhe mos u tronditni. Nëse do të dini kundër tyre, sepse Zoti është me ju." Atëherë Jozafati uli për të fytyrën e tij, dhe të Juda dhe banorët e Jeruzalemit ranë përmbys përpara Zotit dhe adhuruan. Pastaj levitët, mbi të Kehathitëve dhe të Korahitëve, ngritën për të lëvduar me zë të lartë Zotin, Perëndinë e Izraelit. Mëngjesin vijues, u çuan shpejt dhe u nisën për në shtetërinë e Tekoas. Ndërsa po vishin për rrugë, Jozafati, duke qëndruar në këmbë, tha: "Dëgjoni, o Jud, dhe ju banorët e Jeruzalemit. Besoni Zotin, Perëndin tuaj, dhe do të jeni të fortë. Besoni profetët e tij dhe do të keni mbarësi." Pastaj, pas u këshilluam me popullin, caktoi ata që duhet t'i këndonin Zotit dhe duhet ta lëvdonin për shkëlqimin e shenjtërisë së tij, ndërsa ecën përpara ushtrisë dhe thoshin: "Kremtoni Zotin, sepse mirësia e tij zgjat për jetë." Kur ata filluan të këndonin dhe të lëvdonin, Zoti ngriti një prit kundër bijve të Amonit dhe të Moabit dhe atyre të Malit të Seirit që kishin ardhur kundër Judës, dhe mbetën të mundur. Bijtë e Amonit dhe të Moabit u ngritën kundër banorëve të Malit të Seirit për të realizuar shfarosjen dhe shkatërrimin e tyre. Pasi kryen shfarosjen e banorëve të Seirit, ndihmuan njëri tjetrin për të shkatërruar veten e tyre. Kështu kur ata të Judës arritën në lartësinë prej nga mund të këqyrej shkëtëtira, u kthyen nga turma, dhe ja, nuk ishte vetë se kufoma të shtrira për tokë, asnjë nuk ishte shpëtuar. Atë Jozafati dhe njerëzit e tij shkuan për të marrë plaçkën e luftës. Midis tyre gjetën një sasi të madhe pasurish mbi kufomat e tyre dhe sende me vlerë. Morën për vete më tepër se sa mund t'i mbartnin. Ju deshën 3 ditë për të marrë plaçkën, aq e shumë ishte ajo. Ditën e 4 u mblodhën në luginën e Bekimit, ku bekuan Zotin. Prandaj ky vend quhet Lugina e Bekimit edhe sot. Pasa të njerëzit e Judës dhe të Jeruzalemit, Jozafati në krye, u nisën me gëzim për të kthyer në Jeruzalem, sepse Zoti u kishte dhënë shkas të gëzohen mbi armiqtë e tyre. Kështu hynë në Jeruzalem me harpa, me qese dhe me bori dhe u drejtuan nga shtëpia e Zotit. Të merri Zoti trambi të gjitha mbretëritë e vendeve të tjera, kur mësuan që Zoti kishte luftuar kundër armiqve të Izraelit. Mbretëria e Jozafatit që e qet, Perëndia e tij dha paqe rreth e qartë. Kështu Jozafati mbretëroi mbi Judë. Ai ishte 35 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 25 vjet në Jeruzalem. Edhe maqyja Zuba dhe ishte bija e Shihlit. Ai ndoqi kudo rrugët e atit të tij, Asa, dhe nuk u largua prej tyre, duke bërë atë që ishte drejt në sytë e Zotit. Megjithatë vendet e larta nuk u hoqën, sepse populli nuk e kishte ende zemrën të kthyer në mënyrë të qëndrueshme nga Perëndia e jetërve të tyre. Pjesa tjetër e bëmave të Jozafatit, nga e para deri në atë të fundit,
janë të shkruara në analet e Jehut, birit të Ananit, që përfshihen në librin e mbretërive të Izraelit. Pas kësaj Jozafati, mbreti i Judës, u lidh me Ashazjahun, mbretin e Izraelit, që vepronte me pavësi. Ai u lidh me të për të ndërtuar anije që të shkonin në Tashish. I pajisën anijet në Ecjon Geber. Atëherë Eliezeri, biri i Dodavahut, nga Maresha, profetizoi kundër Jozafatit, duke thënë: "Nga që e bashkuar me Ashazjahun, Zoti ka shkatërruar veprat e tua." Kështu anijet u shkatërruan dhe nuk arritën dot në Tashish. 2 Kronikave, kapitulli 21. Pasaj Jozafati pushoi bashkë me etrit e tij dhe e varrosën me të në qytetin e Davidit. Në vendin e tij mbretëroi biri Jorami. Ai kishte vëllezër, bijtë e Jozafatit: Azarjahun, Jeielin, Zakarian, Azarjahun, Mikaelin dhe Shefatjahun. Tërë këta ishin bijtë e Jozafatit, mbretit e Izraelit. Jati u bërë atyre dhurata të mëdha për argjendi, ari dhe sende të çmueshme, bashkë me qytetet e fortifikuara në Jud, por ja dhan mbretërinë Joramit, sepse ishte i parlinduri. Por kur Jorami shtiu në dorë mbretërinë e atit të tij dhe përforcua, Ram shpatër vëllezërit të tij dhe disa krerë të Izraelit. Jorami ishte 32 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 8 vjet në Jeruzalem. Ai ndoqi rrugën e mbretërve të Izraelit, ashtu si kishte bërë shtëpia e Ashabit, sepse gruaja e tij ishte një bija e Ashabit dhe bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit. Megjithatë Zoti nuk deshi ta shkatërrojë shtëpinë e Davidit, për shkak të beslidhjes që kishte bërë me Davidin dhe sepse i kishte premtuar të jepte atij dhe bijve të tij një llamp për gjithmonë. Gjatë ditëve të mbretërisë së tij, Edomi ngriti krye kundër pushtetit të Judës dhe zgjodhi një mbret. Atëherë Jorami u nis me komandantët e tij dhe me të gjitha qerrët e tij. U ngrit pra natën dhe i mundi Edomitët, që e kishin rrethuar atë dhe komandantët e qerrëve të tij. Kështu Edomi nuk u nënshtrua pushtetit të Judës deri ditën e sotme. Në atë kohë edhe Libna u ngriti krye kundër pushtetit të tij, sepse Jorami kishte braktisur Zotin, Perëndinë e etërve të tij. Edhe Jorami ndërtoi vende të larta në malet e Judës. Ishte u banorët të Jeruzalemit në rrugën e kurvërimit dhe largoi Judën. Atëherë erdhi një shkrim nga profeti Elia, në të cilën thuaj: "Kështu i thot Zoti, Perëndia i Davidit, ati tënd, meqenëse nuk e ndjekur rrugët e Jozafatit, ati tënd, dhe rrugët e Asas, mbretit të Judës, por ke ndjekur rrugët e mbretërve të Izraelit dhe ke shtyrë në rrugën e kurvërimit Judën dhe banorët e Jeruzalemit, ashtu si ka vepruar shtëpia e Ashabit, dhe ke vrarë vëllezërit e tu, vetë familjen e ati tënd, që ishin më të mirë se ti, ja, Zoti do të godasë me fatkeqësi të madhe popullin tënd, fëmijët e tu, bashkëshortet e tua dhe gjithçka që ti zotëron. Ti vetë do të goditesh nga sëmundje shumë të rënda, nga një sëmundje e zorrëve që do të të nxjerrë çdo ditë pak nga pak zorrët." Përveç kësaj Zoti zgjoi kundër Joramit frymën e filistejve dhe të arabëve që banojnë pranë etiopasve. Dhe këta dolën kundër Judës, e pushtuan dhe morën me vete tërë pasurinë që gjetën në pallatin mbretëror, duke përfshirë bijtë dhe gratë e tij. Kështu nuk i mbeti asnjë bie përveç Jehoahazit, më i vogli prej bijve të tij. Pas tërë kësaj Zoti e goditi në zorrët me një sëmundje të pashërueshme. Kështu, me kalimin e kohës, në fund të vitit të dytë, nga shkaku i sëmundjes, zorrët i dolën jashtë dhe vdiqën duke hequr mundime të tmerrshme. Populli i tij nuk doqi parfume për nder të tij, ashtu si kishte bërë për etrit të tij. Ai ishte 32 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 8 vjet në Jeruzalem. Iku palon keqardhje, e varrosën në qytetin e Davidit, por jo në varret e mbretërve. 2 Kronikave, kapitulli 22. Banorët e Jeruzalemit sfallën mbet birin e tij më të vogël Ashazjahun në vend të tij, sepse dërbit më të mëdhenj ishin vrarë nga banda që kishte hyrë në kamp bashkë me arabët. Kështu mbretëroi Ashazjahu, biri i Joramit, mbreti i Judës. Ashazjahu ishte 42 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi një vit në Jeruzalem. Ëma quhej Athalia, ishte bie e Omrit. Edhe ai ndoqi rrugët e ndjekura nga shtëpia e Ashabit, sepse ëma këshillonte të vepronte në mënyrë të paudhë. Prandaj ai bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit, ashtu si vepronin ata të shtëpisë së Ashabit, sepse pas vdekjes së atit të tij, këta qenë për shkatërrimin e tij, këshilltarët e tij. Duke ndjekur këshillën e tyre, ai shkoi me Joramin, birin e Ashabit, mbretit e Izraelit të luftojë kundër Hazaelit, mbretit të Sirisë, në Ramoth të Galatit. Dhe sirët e plagosën Joramin. Kështu ai u kthye në Izrael për të mjekuar plagët që kishte marrë në Rama, duke luftuar kundër Azaelit, mbretit të Sirisë. Ashazjahu, biri i Joramit, mbreti i Judës, zbriti për të parë Joramin, birin e Ashabit në Izrael, sepse ky ishte i sëmurë. Vizita që i bëri Ashazjahu Joramit ishte vendosur nga Perëndia për shkatërrimin e tij. Kur arriti në të vërtetë, ai doli me Joramin kundër Jehut, birit të Nimshit, që Zoti kishte vajosur për të shfarosur shtëpinë e Ashabit. Ndodhi që ndërsa Jehu vendose drejtsinë e shtëpinë e Ashabit, u takua me krerët e Judës dhe me bijtë e vëllezërve të Ashazjahut, që ishin në shërbim të Ashazjahut dhe i vrau. Urdhëroi gjithashtu ta kërkojnë Ashazjahun dhe e kapën. Ai ishte fshehur në Samari. E çuan pastaj te Jehu që e vrau. Pastaj e varrosën, sepse thoshin: "Është biri i Jozafatit që kërkonte Zotin me gjithë zemrën." Kështu në shtëpinë e Ashazjahut nuk mbeti më njeri në gjendje të mbretërojë. Kur Athalia, nëna e Ashazjahut, pa që i biri kishte vdekur, u ngri dhe vrau tër pasardhësin mbretëror të shtëpisë së Judës. Por Jehoshabeath, bija e mbretit, mori Joasin, birin e Ashazjahut, e mori Tinës midis bijve të mbretit që ishin vrarë dhe vendosi bashkë me tajën në dhomën e saj. Kështu Jehoshabeath
Bia e mbretit Joram, bashkëshortja e priftit Jojada, ishte motra e Ashazjahut, e fshehur nga Athaljahu që nuk e vrau. Dhe shumë beti fshehur me ta në shtëpinë e perëndis 6 vjet, ndërsa Athaljah vetëronte mbi vendin. 2 Kronikave, kapitulli 23. Vitin e 7 Jojada mori Kurajo, mori komandantët e qindeshve, do me thënë Azarjahun, birën e Jorohamit, Ismaelin, birën e Johanamit, Azarjahun, birën e Obedit, Masejahun, birën e Adajahut dhe Elishafatin, birën e Zikrit dhe këta lidhe një aleancë me të. Pas ata përshkuan Judën, lodhen levitët nga të gjitha qytetet e Judës dhe të parë të shtëpive atërore të Izraelit dhe erdhën në Jerusalem. Kështu të rasambleja lidhi një aleancë me mbretin në shtëpinë e perëndis. Pasaj Jojada u tha atyre, ja, birin mbreti do të mbretëroj, si ka thënë Zoti për vitet Davidit. Ja çfarë do të bëni ju? Një treta nga ju, priftërinë dhe levit, që marrin shërbimin ditën e Shabatit, do të caktohen në portat e tempullit. Një treta tjetër do të rrinë në pallatin e mbretit dhe treta tjetër në portën e themelimit, ndërsa tër populli do të rrinë në oborrin e shtëpisë së Zotit. Por askush nuk do të hyjë në shtëpinë e Zotit, përveç priftërinëve dhe levitëve të shërbimit. Këta mund të hyjnë sepse janë të shenjtëruar, por tër populli do t'i përmbahet urdhrit të Zotit. Levitët do të arrethojnë mbretin nga çdo anë, secili me armën e tij në dorë. Kushdo që hyn në tempull do të vritet. Ju, përkundrazi, do të qëndroni me mbretin kur të hyjë dhe të dalë. Levitët dhe tër Juda bën pikërisht ashtu si kishte urdhëruar prifti Jojada. Secili mori njerëzit e tij. Ata e merrnin shërbimin ditën e Shabatit dhe ata që linin shërbimin ditën e Shabatit, sepse prifti Jojada nuk ishte liruar nga puna klasat që dilnin. Prifti Jojada u dha komandantëve të qindeshve, ushtat e mburojat e vogla e të mëdha që qenë të mbreti David dhe që ndodheshin në shtëpinë e perëndisë. Pastaj vendosi tër popullin, secili me armën e tij në dorë, në krau i djathtë deri në kraun e majtë të tempullit. Gjatë altarit të pranë tempullit, rrotull mbretit. Ata e nxorën birin e mbretit, i vun mbi kokë urorën, i dorëzuan ligjin dhe shpallën mbret. Pastaj Jojada dhe bitë e tij vajosën dhe thirrën: "Rroftë mbreti!" Kur Athaljah dëgjoi zhurmën e popullit që vinte duke broritur për mbretin, ajo shkoi drejt popullit, në drejtim të shtëpisë së Zotit. Shikoi dhe ja, mbreti qëndronte me këmbën në podiumin e tij në hyrje. Kapitenët dhe borizanët ishin pranë mbretit. Tër populli i vendit ishte i gëzuar dhe u binte borive dhe këngëtarët me veglat e tyre muzikore u dhëishin lavdërimin. Atëherë Athaljah ngrisi rrobat e saj dhe bërtiti: "Tradhti, tradhti!" Por prifti Jojada nxori komandantët e qindshëve që komandonin ushtrin dhe u tha: "Nxirreni nga rreshta dhe kushdo që i shkon pas të vritet me shpatë." Prifti në të vërtetë kishte thënë: "Mos lejoni që të vritet në shtëpinë e Zotit." Kështu e mbërthyen dhe sa arritin në shtëpinë e mbretit nëpër rrugën e portës së kuajve, aty e vran. Pastaj Jojada bëri një beslidhje ndërmjet vetes, tër popullit dhe mbretit, me qëllim që Izraeli të ishte populli i Zotit. Atëherë tër populli shkoi në tempullin e Baalit dhe shkatërroi. Coptoi plotësisht altaret e tij dhe shëmbulltyra dhe vrau përpara altarëve Matanin, priftin e Baalit. Pastaj Jojada u abesoi mbi kyrjen e shtëpisë së Zotit priftërinëve levit, që Davidi kishte vendosur në shtëpinë e Zotit për t'i ofruar holokaustin e Zotit, siç është shkruar në ligjin e Mojsiut, me gëzim dhe këngë, ashtu si kishte urdhëruar Davidi. Vendosi gjithashtu dertar në portat e shtëpisë së Zotit, me qëllim që të mos hynte askush që të ishte në një farë mënyre i papastër. Mori pastaj komandantët e qindshëve, parin, ata që kishin autoritet mbi popullin dhe tër popullin e vendit dhe bëri që mbreti të zbresë nga shtëpia e Zotit. Duke kaluar pastaj nga porta e sipërme, arriti në pallatin mbretëror dhe ulën mbretin mbi fronin mbretëror. Kështu tër populli i vendit ishte në fes dhe qyteti mbeti i qetë, kur Athaljah vran në shpat. 2 Kronikave, kapitulli 24. Joasi ishte 7 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 40 vjet në Jerusalem. Edhe ma quhet Sibia dhe ishte nga Beersheba. Joasi bëri atë që është drejtë në sytë e Zotit, gjatë gjithë kohës që jetoi prifti Jojada. Jojada i zgjodhi për të dy bashkëshortet e Joasit të lindën, djem dhe vajza. Pas kësaj shtyu zemra Joasin të ndrejë shtëpinë e Zotit. Prandaj mlodhi priftërinë dhe levitët dhe u tha atyre: "Shkoni në qytetet e Judës dhe mblidhni vit për vit nga gjithë Izraeli për atë që nevojiten për të restauruar shtëpinë e Perëndisë tuaj. Përpiquni ta kryeni shpejt këtë punë." Por levitët nuk treguan asnjë nxitim. Atë mbreti thirrri kryepritin Jojada dhe i tha: "Pse nuk u kërkove levitëve që të sillin nga Juda dhe nga Jeruzalemi taksen e caktuar nga Mojsiu, shëbëtori i Zotit, dhe nga asambleja e Izraelit për çatrën e dëshmisë?" Në të vërtetë bitë Athaljahs, të kësaj gruaje të keqe, kishin plaçkitur shtëpinë e Perëndisë dhe kishin përdorur madje gjithë gjërat e shenjtëruara të shtëpisë së Zotit për Baalët. Me urdhër të mbretit, bën një ark dhe e vun jashtë, te porta e shtëpisë së Zotit. Pastaj bën një shpallje në Juda dhe në Jeruzalem, me qëllim që t'i çojë Zotit taksa që Mojsiu, shëbëtori i Perëndisë, i kishte vënë Izraelit në shtetëtir. Tër krerët dhe tër populli u gëzuan dhe sollën parat, duke hedhur në ark derisa u mbushën. Kur arka çoi nga levitët tek inspektori i mbretit, sepse shihnin se kishte në të shumë para, sekretari i mbretit dhe i ngarkuar nga kryeprifti vinin për të zbrazur arkën. Pastaj e merrnin dhe e çonin përsëri në vendin e saj. Kështu vepronin çdo ditë. Në këtë mënyrë grumbullonin një sasi të madhe parash.
Pasaj mbreti dhe Jojada u japnin këto atyre që bënin shërbimin në shtëpinë e Zotit. Dhe ata paguanin gurgdhëndësit dhe marangozët për të restauruar shtëpinë e Zotit, si dhe punëtorët e hekurit dhe të bronzit që merreshin në shtëpinë e Zotit. Kështu punëtorët i kryen me kujdes punimet dhe me anë të tyre ndrejqet shkuan bar. Ata i kthyen përsëri shtëpinë e Perëndisë në gjendjen e saj origjinale dhe përforcuan atë. Kur kishin mbaruar, paratë që mbetën i çuan para mbretit dhe Jojadës dhe me ato bën orendi për shtëpinë e Zotit, orendi për shërbimin dhe për holokaustet, kupa dhe vegla të tjera prej ari ose argjenti. Derisa jetoi Jojada, u ofruan vazhdimisht holokauste në shtëpinë e Zotit. Por Jojada, tani i plakur dhe i ngopur me ditë, vdiq. Ai ishte 130 vjeç kur vdiq. E varrosën në qytetin e Davidit bashkë me mbretërit, sepse kishte bërë të mira në Izrael, ndaj Perëndisë dhe ndaj shtëpisë së tij. Mbas vdekjes së Jojadës, krerët e Judës shkuan deri në përmbys përpara mbretit dhe mbreti i dëgjoi. Pastaj ata braktisën shtëpinë e Zotit, të Perëndisë të jetërve të tyre dhe u shërbyen asherinëve dhe idhujve. Për shkak të këtij mëkati, zemërimi i Perëndisë ra mbi Judën dhe mbi Jeruzalemin. Zoti u dërgoi atyre profet për t'i bërë të kthehen tek ai. Këta dëshmuan kundër tyre, por ata nuk deshën t'i dëgjojnë. Atë fryma e Perëndisë erdhi mbi Zakarian, birin e priftit Jojada, që u ngrit përpara popullit dhe tha: "Kështu thot Perëndia, pse shkeni urdhërimet e Zotit dhe nuk keni mbarësi? Meqë keni braktisur Zotin, edhe ai do t'ju braktisë." Por ata kompletuan kundër tij dhe me urdhër të mbretit, e vranë me gur në oborrin e shtëpisë së Zotit. Kështu mbreti Joas nuk e kujtoi mirësin që Jojada, ati Zakarias, kishte treguar ndaj tij dhe ia vrau të birin, i cili duke vdekur tha: "Zoti e shikoft dhe të kërkoft llogari." Kështu ndodhi që në fillim të vitit të ri, ushtria e Sirve doli kundër Joasit. Ata erdhën në Judën e Jeruzalem dhe shfarosën nga populli tërkrerët e tij dhe tërplaçën ia çuan mbretit të Damaskut. Megjithëse ushtria e Sirve kishte ardhur me pak veta, Zoti u dha në dorë një ushtri shumë të madhe, sepse kishin braktisur Zotin, Perëndinë e jetërve të tyre. Kështu ata i gjykuan Joasin. Kur Sirët u tërhoqën nga ai, sepse kishin lënë shumë të sëmurë, shërbëtorët e tij kurdisën një komplot kundër tij, për shkak të vrasjes së bijve të priftit Jojada, dhe e vranë në shtratin e tij. Kështu ai vdiq dhe varrosën në qytetin e Davidit, por jo në varrezat e mbretërve. Këta janë ata që komplotuan kundër tij: Zabadi, biri i Shimeathit, Amonitja dhe Jehozabadi, biri i Shimrithit, Moabitja. Për sa përket bijve të tij, profecitë shumta të thana kundër tij dhe me remetimin e shtëpisë së Perëndisë, ja, këto gjëra janë shkruar në historinë e librit të mbretërve. Në vend të tij, mbretëroi biri Amaciahu. 2 Kronikave, kapitulli 25. Amaciahu ishte 25 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 29 vjet në Jeruzalem. Edhe ma quaj Joadan dhe ishte nga Jeruzalemi. A i bërja të që është drejt në sytë e Zotit, por jo me qitë zemën. Pas i përforcojnë mbretërin e ti, a i vrau shëpëtorit e ti që kishin vranë mbretin, atin e ti. Me qitha ta i nuk i vrau bitë tyre, por veproj ashtu si që shkrua në liqë në librin e Mojsiut, të cilin Zoti urdhëroi duke thanë: "Etrit nuk do të vriten për fajnë e bive të tyre, dhe as bitë tyre nuk do të vriten për fajnë e etrve, por se cili do të dënohet me vdekje për mëkatin e vetë." Përveç kësaj Amaciahu, mblodhi ata të Judës dhe caktoi mbi ta komandantët e mijëshve dhe të qindshëve, sipas shtëpive të tyre atërore, për tërë Judën dhe Benjaminin. Pastaj bëri regjistrimin nga 20 vjeç e lart dhe doli që ishin 300.000 burra të zgjedhur, të aftë për luftë dhe të Zot të përdorin ushtën dhe mburojen. Rekrutoi gjithashtu me para 100.000 burra nga Izraeli, të fortë dhe trima, për 100 talenta argjenti. Por një njeriu i Perëndisë erdhi tek ai dhe i tha: "O mbret, ushtria e Izraelit të mos vijë me ty, sepse Zoti nuk është me Izraelin, as me ndonjë nga bita e Efraimit. Por në rast se dëshiron të shkosh, shko me gjithatë. Edhe po të tregosh trim në betejë, Perëndia do të të bëjë të biesh para armikut, sepse Perëndia ka pushtet të ndihmojë dhe të të bëjë që të biesh." Amaciahu i tha atë njeriu të Perëndisë: "Po çdo ti bën 100 talenta që ja dhash ushtrisë së Izraelit?" Njeriu i Perëndisë u përgjigj: "Zoti mund të të jap më tepër se aq." Atëherë Amaciahu shpëndau ushtrinë që kishte ardhur tek ai nga Efraimi, me qëllim që të kthejë në shtëpi të saj. Por zemërimi pjesëtarëve të saj u rrit shumë kundër Judës, dhe ata u kthyen në shtëpi me një zemërim të madh. Pastaj Amaciahu, pasi mori zemër, u vënë në krye të popullit të tij. Shkoi në luginën e kripës dhe vrau 10.000 njerëz të Zeirit. Bitë e Judës kapën gjallë 10.000 të tjerë dhe i çuan në majtë të shkëmbit, prej kuj hodhën poshtë, dhe të tërë u bën cop-cop. Por burrat e ushtrisë, që Amaciahu kishte shpëndarë që të mos vinin më të për të luftuar, u vërsulën mbi qytetet e Judës, nga Samaria deri në Bethoron, duke vrarë 3.000 banorë dhe duke marrë një plaçkë të madhe. Pas kthimit të tij nga masakra e Edomitëve, Amaciahu urdhëroi që t'i sillnin perëndit e bijve të Seirit, i vendosi si perëndi të tij, ra përmbys përpara tyre dhe ofroi Temjan. Prandaj zemërimi i Zotit u ndez kundër Amaciahut dhe i dërgoi një profet për t'i thënë: "Pse kërkove perëndit e këtij populli, që nuk kanë qenë të Zotit që lënë popullin e tyre nga dora jote?" Ndërsa vazhdonte të flinste ende me të, mbreti i tha: "Atë kemi bërë vallë këshilltar të mbretit? Pusho. Pse kërkon të vritesh?" Atëherë profeti nuk foli më, por tha: "Unë e di që Perëndia ka vendosur të të shkatërroj, sepse ke bërë këtë dhe nuk more parasysh këshillën time.
Atëherë Amaciahu, mbreti i Judës, pasi u këshillua, dërgoi të thotë Joasit, birit të Joahazit, birit të Jehut, mbreti i Izraelit, e ja të ballafaqohemi njëri me tjetrin në betejë. Por Joasi, mbreti i Izraelit, dërgoi të thotë Amaciahut, mbreti të Judës, gjembi Libanit të çoj fjalë gedrit të Libanit. Jepi vajzën tënde për grua birit tim. Po një kafshë e egër e Libanit kaloi andej dhe shkeli gjembin. Ti ke thënë, ja, unë kam mundur Edomin, dhe zemra jote të ka bërë krenar aq sa të mburresh. Rri në shtëpinë tënde. Pse kërkon të shkaktosh fatkeqësi, duke shkatërruar veten tënde dhe Judën bashkë me ty? Por Amaciahu nuk e dëgjoi. Kjo gjë vinte në të vërtetë nga Perëndia, me qëllim që të jepeshin në dorën e armikut, sepse kishin kërkuar Perëndinë e Edomit. Kështu Joasi, mbreti i Izraelit, doli kundër Judës. Dhe ai dhe Amaciahu, mbreti i Judës, ndeshën me njëri tjetrin në Bethshemesh, që përkiste Judës. Juda mund nga Izraeli, dhe secili ia mbathi në çadrën e vet. Joasi, mbreti i Izraelit, zuri në Bethshemesh Amaciahun, mbretin e Judës, birin e Joasit, birin e Joahazit. E çon në Jerusalem dhe bëri një të çarpër 400 kupitësh në muret e Jerusalemit, që nga porta e Efraimit deri te porta e Qoshes. Mori dorarin dhe argjendin dhe të gjitha sendet që gjendeshin në shtëpinë e Perëndis, që ishin besuar Obed-Edomit, thesaret e pallatit mbretëror dhe disa pengje, pasaj u kthye përsëri në Samari. Amaciahu, biri i Joasit, mbreti të Judës, jetoi edhe 15 vjet mbas vdekjes së Joasit, birit të Joahazit, mbreti i Izraelit. Pjesa tjetër e bëmave të Amaciahut, nga të parë që në ato të fundit, a nuk janë të shkruar avall në librin e mbretërve të Judës dhe të Izraelit? Mbas largimit të Amaciahut nga Zoti, kur disi kundër tij një komplot në Jerusalem, ai iku në Lakish, por endoqën deri në Lakish dhe aty e vran. E ngarkuan pasaj mbi kuaj dhe e varrosën bashkë me intrit e tij në qytetin e Judës.